نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Lavdrimet më të plota I takojnë vetëm Allahut Dhu Xhelal, ai I cili na informoi për veten e tij Kur'anin famullar, që I ka emrat e bukur dhe cilësitë, virtytet e larta. Është Ar-Rahman Ar-Rahim, është Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min. Paqja, selamet më të mira e dërgojnë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme dhe fisnike, shokëve të tij besnik dhe të sinqert, dhe mbar atyre që ndjekin traditën, udhëzimin, sunetin e këtij pejgamberi deri ditën e fundit. Emri Allahut Dhul Jalal Al-Muakhir është një prej emrave të mëdhenj të Allahut subhanahu wa taala. Por që ky emër është pak më I veçantë pasi që nuk na vjen në tekstet kuranore, por atë e gjejmë në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e që është suneti I tij. Suneti e pejgamberit, fjalët e tij është një prej shpalljeve të Allahut Dhul Jalal, është baza e dytë prej burimeve të fesë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një prej lutjeve: Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma alantu wa ma asrartu wa ma anta a'lamu bihi minni, anta al-muqaddim wa anta al-muakhir wa anta ala kulli shay'in qadir. O Zot, më fal mua mëkatin që kam bërë më herët, edhe mëkatin që do ta bëj, atë që kam bërë më herët edhe të mëvojshme. Më fal mua atë që kam bërë fshehtas dhe atë që kam bërë haptas. Më fal mua atë që ti e di më së miri, sepse ti je al-muqaddim wa anta al-muakhir. Ti je al-muakhir dhe ti I plot fuqishëm mbi çdo gjë. Si folje e gjejmë edhe në ajetet kuranore. Thot Allahu Dhul Jalal: "Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimin." Mos mendo asnjëherë se Allahu është I shkujdesur nga atë që e bëjnë zullumçarët. Innama yu'akhiruhum, por Allah I vonon ata deri në një ditë kur do të zgurdullohen sytë e tyre. Pra, cili mund të jetë kuptimi I emrit të Allahut El-Muakhir? Thonë dietarët që e komentojnë këtë emër, thonë I ka dy kuptime. E para është Allahu e vonon një gjë për ta vendosur në vendin e duhur. Ndonjëherë sjell dituria e Allahut absolute apo urtësia e Zotit e pakufishme që t'i vonoj gjërat deri në momentin e duhur. Dhe ky vonim mund të jetë vonim I pandryshueshëm apo mund të jetë vonim I ndryshueshëm. I pandryshueshëm është sikur që ka vendosur Allahu Dhul Jalal ligjet e tij të pandryshueshme në kozmos. I vonon Allahu Dhul Jalal edhe e gjelin e njeriu, e vonon edhe daljen e diellit, e vonon edhe gjëra tjera të cilat janë në proporcion me vendimet e Allahut Dhul Jalal pandryshueshme. Dhe vendimet e Allahut të ndryshueshme, të cilat mund të ndryshojnë aty këtu për një hikmet të Allahut subhanahu wa taala, sikur që është vonimi kur Allahu Dhul Jalal e vonon regjistrimin e punëve të këqija për njeriu duke pritë që ai të kthehet dhe të bën tauba. E vonon Allahu Dhul Jalal dënimin e merituar për njerëzit në këtë dynja, në mënyrë që ata të kthjellen, të reflektojnë, të pendohen, të kthehen tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe një prej kuptimeve tjera është se Allahu Dhul Jalal është al-muakhir, paslënsi. Këto dy kuptime vijnë zbashku me emrin Allahut që u përmend edhe në lutjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, al-muqaddim. Allahu është ai nismëtari, por Allahu është edhe paslënsi. Allahu Dhul Jalal dikon e ngrit, dikon I jep sukses, dikon e ndihmon, e zhvillon dhe e jep përparësi, por dikon e vonon, dikon e lën mbrapa, dikon e degradon. Andaj e ngrit Allahu Dhul Jalal besimtarin e mirë, e sinqert, dhe e vonon munafikun, atë që bën keq, zullumçarin. Andaj në këtë
aspekt, na duhet të reflektojmë me emrat e Allahut Dhul Xhelal, sepse edhe ne duhet veprojmë duke dhënë përparësi diçkaje dhe duke lënë anësh diçka. I japim përparësi asaj që Allahu Dhul Xhelal i ka dhënë përparësi. Dhe e lam anësh dhe e vanojmë apo largohemi prej diçka që Allah e ka larguar. Dhe çdo rregull tjetër, çdo send tjetër që mund ndryshe të reagojmë na si njerëz, vjen kundërshtim me atë që Allahu Dhul Xhelal e don dhe atë që Allahu Dhul Xhelal e urren. Kështu që njeriu është nga natyra e tij të don diçka, lakmon diçka, kërkon diçka, i jep përparësi diçkaje, por kjo duhet të jetë në proporcion në llogari me atë që Allahu Dhul Xhelal e don, sepse ai është el muqaddim dhe ai është el muakhir. Andaj mund që vonimi apo përparësia apo edhe si për shkakun se lënia e diçkaje mund të vjen nga Allahu Dhul Xhelal për neve si shpërblim, për të mirë dhe për të keq. Sikur që përmend Allah pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një prej haditheve të tij, ndodh që disa njerëz vonohen derisa t'i vonoj ata Allahu subhanahu wa taala. Erdh shpërblim për ta, vonimi nga Allahu subhanahu wa taala, sepse ata u treguan të vonshëm, nuk u treguan të interesuar, nuk ishin të shpejt. E njeriu në çështjet e ibadetit, në çështjet e adhurimit, do të jetë i përshpejtuar për t'i kryer atë, mos i vonoj ato. Sepse mos interesimi, neglizhimi, shkujdesja ndaj adhurimit të Allahut Dhul Xhelal mund të sjellë që Allah të jetë i shkujdesur, Allah na ruaj ndaj neve. Duhet t'i përdorim këto dy emra në lutjet e tona, sikur që u lut pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu Dhul Xhelal na jep vepra të mira që na afrojnë drejt atij, me ato vepra të na sjell Allahu mëshirën, e me ato vepra Allahu Dhul Xhelal të na sjell ndihmën dhe suksesin, të ecim përpara, zhvillohemi, e të mos ngecim mbrapa, sepse njeriu i ka para vetes dy gjëra, ose ec ose ngecim mbrapa, nuk ka rrugë dalje tjetër. E lutem Allahun Dhul Xhelal të dalim faqe bardhë këtë dunja dhe botën tjetër. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.